rrugave jam. Nuk e di si t'ja bëj ndonjëherë, i them. Gruz do jap i jetës fund. Nuk mund të jetoj. Trish ke popullit ditë për ditë. Isha ke rok neri, po më nëzorën më prunë këtu, ke, nuk e di ke treni, më prunë këtu që vertarët, Edi Rama edhe Erion Veliej. Ato... Pra, të fikju keni pasur banesë ato? Po, kam pas banesën ke Garda Republike, më prishi Edi Rama para 10 vjetëve. Arsye edhe me letra, më ka prish shpinë, edhe më kalan rrugave. Unë jetoj me 176.000 lek, kem, kam grunë smurë, mërë 800.000 lek ilaqe, kam dy fëmi smurë me të mendore. Unë jetoj ke 5 maj në një banesë, gjoja për ma lirë, atje ma beter më kapë, për 200.000 lek qira, e drita ujë, shkon 300.000 lek. Po me çfarë do i pa? Ti ke vetëm kembin çfarë? Ja, dhe ndihma që ti. Ja, edhe me këto populli, troj populli shqiptar që jetoj këtu, me fjalë me popullin që më ndihmojnë. Edhe me atë e përballoj. Nga ju dua nga televizori, çarjeni zoti ju bekoft. Unë do një ndihmë, edhe një ndihmë që mos rri rrugave më, edhe një pension. Më lidhin pension populli, po jo se shteti nuk ka fuqi, shteti ka marru për mu. Shteti ju ka lënë arrest. Ish, në arrest shteti, rrugave jam, nuk e di si t'ja bëjnë ndë njerë, i them, gruz do jap i jetës fund, nuk mund të jeto. Trish ke populli ditë për ditë, se gja, ke populli për i ja, të roj populli, leni këtu, këtu e shumë për, janë të varëfër këtu kalojnë sa dush njës, po vetëm ndonjë që të njëf të respektonë. Nga shqiptarët po vundorën në zemët, në ndihmojnë, vetëm që shpi. Në bërë të rinë shpi, shpinë time në bërë. Edhe të dalë rrugave, që të bëjë, ku të shkoj? Dhe me gjinë e 7.000 lekë, e gjashtë, që të bëjë dhe? Ja, më thuj ti që të bëjë me 176.000 lekë. Kemë. As kujdestari, as gjë, as shërbim, as gjë.